Ndërkohë, Sokol, Asani dhe Bajrami, duket sikur janë bërthama e sulmit, janë emrat më të pat diskutuar sa i takon 11-shës nga ajo që kemi parë. Po, sepse Bajrami i garanton atë ekuilibrin taktik Silvinho, së paktën në diskutimet që unë kam pasur me të, është lojtar që di të bëj shumë mirë dhe në fazën sulmuese, por edhe për ndihmuar në mesfush në mbulimin e kundërshtarëve. Asani pastaj është goditje për mua. Asani dhe Mita janë dy zbulime dhe dy guximet më të mëdha të Silvinho, sepse Asani ka qenë pjesë e kampionatit shqiptar, nuk merren konsiderat, shkoi në Ungari, më pas shkoi në Korenë e Jugut. Dhe në momentin që Silvinho mori detyrën e tij si trajneri i përfaqësuesës son, arriti që e kishte në kokë mënyrën se si ai do luante dhe i duheshin lojtarë, po themi, një ansor sulmi i djathtë që të futej brenda me këmbën e majtë përgoditur. I mori i kaloi gjithë në nësi dhe arriti grumullonte Asanin dhe Anis Mehmetin. Me këtë të fundi jo pas të humbi vendin sepse u afrua dhe arpënor Muja, dhe ishte pashmangshme që Mujën ta lindte jashtë. Gjithashtu dhe Mita është basti i fituar i Silvinhos. Unë kam pas konsiderat shumë klart për lojtarin, për vlerët e tij dhe aftësitë teknike, por guximi i Silvinhos ndron në faktin që e mori më njëherë pa luajtur asnjë minutë në ndeshjen miqësore dhe hodhi në formacionin titullar në ndeshje shumë të rëndësishme ku Mitaj që nga ajo ndeshje më pas nuk gaboi më asnjëherë dhe vazhdon të jetë pjesë dhe një nga lojtarët me kontributin më të lartë në këto kualifikuese. Dobjo 6-ta përpara mbrojtjes është luajtur shpeshherë nga Ramadani dhe Aslani. Ka funksionuar si garanci më shumë në mbrojtje, por janë të dy lojtarë që mund të performojnë mirë edhe në fazën sulmuese apo jo? Absolutisht që po. Ramadani është nga lojtarët me shifrat më të mira në Serie A tek Lecce, titullari pa diskutueshëm dhe një lojtari që ka lënë një impakt shumë të mirë. Edhe pse sezoni i parë Serie A dhe dim që shumë lojtarë kur shkojnë të transferohen në Itali kanë vështirë ndoshta edhe për shtatin sepse është i vështirë si kampionat taktikisht, trajnerët kërkojnë shumë dhe në fazën mbrojtëse Ramadani s'ka pasur as pak të problem. I është bashkuar dhe Aslani që është rritur në Itali, ka një mentalitet dhe ka punuar me trajner italian që kur ka qenë fëmijë dhe mendoj që në këtë vështirësi provon një dyshe shumë mirë. Shto këtu dhe Bajrami që kanë, mendoj që kjo treshe e mesfushës do të jetë shumë e vështirë që të rivalizohen nga shokët e tjerë të repartit. Janë të tre titullarë pa diskutueshëm, vetëm nëse pas ndodhë, po themi, në një dëmtim që si auroj askujt mund kishte levizje. Por treshe mes fushës që projektohet, po themi, dhe për mund tjetë në Europian është pa dyshim Ramadani, Aslani dhe Bajrami. Dërko, dyshja e mbrojtjes është diçka që është komentuar pozitivisht për Kimin e mirë. Është diçka që vërdetohet dhe statistikisht, pra kemi Gjimshitin dhe Ismailin, apo jo? Dy lojtarë që janë edhe shifra në Serie A e thonë shumë mirë, Gjimshiti është mbret i lojës në ajër, dhe lideri heshtur i kësaj kombëtare, për të vërtetën, është imponuar me heshtën e ti duke u bërë kapiten i kujëzimeve, dhe në kohë që dhe Ismaili ka performanta shumë mira, besoj që dhe i në Europian, do kemi gati dhe Ajetin dhe Kumbullën, që do jenë dy alternativa shumë mira, sepse dhe Kumbulla pritë të reaftësohet, besoj në fundin e vitit, apo në fillimin e 2024-s mund të rikthehet në fushën e lojës. Kjo që edhe mbrojtën e kemi on top, me tre lojtarë që luajnë në Serie A, Empoli, Atalanta dhe Roma, shto këtu dhe Ajetin, që për mua është një rikthim shumë i rëndësishëm, lojtarë që të ofronë qetësi, të ofronë garanci, pati një farë blackout i moment, por tani që është transferuar dhe Kluzhi në Rumani, ka arritur që të tregojë vërtet performanta shumë të mira, duke rifituar edhe grumullimin përfaqësuese. Okej, flasim pak për Gjimshitin, ishte një histori vërtet emocionuese ajo, kur në 2016-ën e përmendi dhe Armando Duka që Gjimshitit i kemi një borxh dhe për shumë persona mund të ishte pak e çuditshme, e kishim harruar që ai nuk ishte pjesë e fushatës së Europianit të kaluar ku kualifikuam. Megjithatë, një postim shumë inkurajues i tij në rrjetin social Instagram kur tha se ndonjëherë Zoti nuk t'i jep diçka, jo sepse nuk e meriton, por sepse meriton më shumë. Dhe duket si shprehje, po themi, e kthendur në gur, sepse ashtu doli realisht. Tashmë Gjimshiti, një kapiten, një lider i heshtur, sikur se ti e përdore edhe fjalën, duket sikur është ai lideri që pristim pas largimit Canës, për shembull, një lojtar që shihej gjithashtu si një lider i mbrojtjes dhe gjithë skuadrës. Kemi fituar një kapiten?
në këtë fushat? Absolutisht që po, edhe pse në këndvështrimin tim Cana ishte pak më shumë mediatik, ishte më shumë njëri e deli ku sigurisht lojtar shumë i mirë, absolutisht, po ishte edhe njëri i medjave, pra ndintet që performonte edhe përpara kameras apo lojtar që kërkonte vëmendje e medjave, ndërkohë që Gjimshiti në këndvështrimin tim është komplet e kundërta, është lider i heshtur, nuk i pëlqen që të flas shumë në media, kërkon që fjalën e tij ta thotë më shumë në fushën lojës. Është për të ardhur keq në zgjedhjet e Debiazit ulë jashtë, por nuk është për të gjykuar, sepse do të kthehesh prapa në kohë dhe besoj do të ishte e vështirë për çdo trajner. Do të ishte e vështirë për çdo trajner që të bënte zgjedhjet jashtë, si do jetë e vështirë edhe për Silvinion, që do duhet të përpiloj listën e lojtarëve ku shumë shpresojnë të jenë, por besoj që do të ketë edhe të pakënaqur momentin që do të dalë lista. Po kjo si, pjesa e Gjimshitit ishte edhe Erolind Shala, Milot Rashica dhe Ramani që të tre zgjodhën Kosovën dhe mirë bën, nuk kemi në Shqipëri dhe kemi këtë problemin. Unë nuk jam kundër për asnjë lojtar që flet shqip, që ndihet shqiptar, zgjedh luaj për Shqipërinë, Kosovën, respekt maksimal për gjithë, sepse tek e fundit janë shqiptar gjithë se luajnë, vendosin luajnë për Shqipërinë, janë për Kosovën. Mendoj që është shumë e tepruar dhe egzageruar nga gjithë që etiketojnë si tradhtar apo ku diun me terma të tjerë. Okej, po gjithsesi ka një farë kuptimi shumë bukur vendosmëria e Gjimshitit apo jo? Dhe njerë gjërat janë të shkruara, edhe ai priti, vendosi të bante zgjedhjen e tij që në fillim për të përfaqësuar Shqipërinë. Dhe në fund shikon se si vjen koha që ai shpërblehet dhe ngadal pa folur, por duke imponuar vetëm me paraqitje shumë të mira që ka bërë në fushën e lojës, është nga më të mirët e Katalanta, është titullari pa diskutueshëm tek skuadra Gasperinit dhe vjen një moment që Silvinho e bindi që të jetë ai kapiteni i kësaj skuadre, edhe pse vetë shpeshherë trajneri ka thënë që nuk ka vetëm një kapiten, por ka disa, por të gjithë janë dakord dhe besoj edhe mbar opinioni është plotësisht dakord që Gjimshiti është kapiteni kësaj kombëtare. Ndërkohë, një tjetër lider shumë i mirë është dhe portieri Trit Berisha. Erdhi me shumë buj në kombëtare, pati vështirësinë e tij në karrierë me një humbje të pozitës titullarit, por tashmë duket sigurisht një rikthim më i mirë se kur. Pra dhe në Serie A po performon mirë dhe me Shqipërinë është goxha protagonist. Berishën për të vërtetën e persekutuan tek skuadra Torinos, duke nxjerr jashtë skuadre, nuk stërvitej fare me ekipin e parë, deri diku ai e vuajti këtë, edhe pse në ekipin kombëtar ju dha sërish besimi. Ishte i alternuar mes Berishës dhe Strakoshës roli i portierit, edhe pse Strakosha për zgjedhjen e tij vendos të transferohej tek Brentfordi, skuadër që e kishte një portier titullar dhe e dinte mjaft mirë rivalitetin. Sa për jo dha mundësia Berishës që të transferoj, edhe me pak fatë, sepse Empolit ju dëmtuan dy portierë, dhe arriti që të merte Berishën që zgjidhi kontratën me Torino dhe kaloi si një lojtar i lirë. Ka bërë paraqitje shumë mira, mjafton kujtojnë ndeshjen e fundit me Napoli, ishte autori 5 super pritjeve, duke dy herë ndali Kvaratskhelian, dhe për më tepër është një garanci edhe në kombëtaren tonë, dhe është pak të për momentin, më duket fiks Berisha i Europianit parë në Francë që ishte spektakolar. Ok, mirë, unë s'do të pyes për trajnerin, sepse trajneri që nga kualifikon nuk gjykohet, do të kërkoja një rezultat të sakt për takimin e sotëm, një tradit e programit dhe një bas të apages, sigurisht. Në qëra rezultati pret që të dalin nga mbrëmja e sotme? Unë them një 3-0 sot që të festojmë gjithë, që të jemi gjithë të kënaqur dhe thash më pas të shijojnë gjithë atë festën, do të ketë festë në stadium, më pas ekipi kombëtar do jetë edhe një nga pabet dhe kryeqytetit do të jetë i ftuar për të qenë atje për të festuar më pas, do të jetë pra mbrëmja tyre sepse nuk është se ka dhe shumë lojtarë do të bashkohen me njëra klubeve. Do të shohim sot në fushën e Blerë bashkë me lojtarët Sokol? Pa tjetër, edhe pse jo si në Moldavi, për të vërtetën, sepse aty ishte realisht diçka që unë ja urojë çdo gazetari sportiv ta përjetoj, nëse ka një maksimum karrierën e gazetari sportiv, pak të më flasë në personalisht, a ishte maksimumi, edhe pse pak më mirë do të përjetojmë dhe është ako qëkem në Gjermani, por ishte diçka e papërshkrueshme. Ajo, dhe themi, festa improvizuar, apo me lojtarë,
Tu besoj do jetë gjithë përfshirëse, gjithë do kënë mundësin, do jetë një stadium që do flasë vetëm kujtesi, do ketë një flamur gjigant që do hapet në gjithë stadiumin dhe do tjetë fest e mrekullueshme që besoj të gjithë shqiptarët e meritojnë. E qërë, do të ndjekim, Sokol, të uroj shumë sukses dhe punë barë sot mbrëmje dhe faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve. Mirë miq, këtu përfundon dhe programi, unë falenderoj dhe juve që na ndoqët, bashkë do të ritakojmë nesër, si gjithë një orë në 13, ju urojmë suksese kombëtares, ndërkohë ju mund të vijoni të informoheni me Top News.